Ġenerata dytë dhe e tretë e bashkadetarve që jetojnë në Zvicër, përveç punëve të zanatit e bizneseve, kohët e fundit po merret edhe me politikë. Disa nga ta janë zgjedhur edhe përfaqësues në parasamble komunale. Kronika në vazhdim sjell detajet. Një vend në këto ulse të Parlamentit Komunal të Friburgu të Zvicrës për herë të parë e siguroi një Kosovar nga Rahoveci. Është Ibrahim Berisha, ai i cili në zgjedhjet e 7 marsit në Zvicër fitoi 2878 vota si antar në Partinë Socialiste. Unë jam shumë i gëzuar që jam zgjedhur deputet në Asamblen Komunale në qytetin e Friburgit, në të cilin qytet jetoj prej vitit 1997. Gjatë këtyre zgjedhje kam pasur 2878 vota dhe i falenderoj të gjithë bashkadetarët të cilët jetojnë në këtë qytet që me kanë përkrahur. Berisha vendosi të merrej me politikë me idenë që të bëhet zëri i shqiptarëve në shtetin helvetik, konkretisht në kantonin ku jeton ai. Që nga viti 1992, kur unë kam ardhur, e kam parë që shqiptarëve janë duke ju shkelur disa të drejta në sferat e jetës, e kjo me ka shtyrë që unë të angazhohem në politikë. Ani pse më herët, si pas ti, shqiptarët kishin imazh të keq në vendin ku jeton Berisha, si pas ti, me kohë dëshmuan vetën që janë popull i integruar. Më herët, ne shqiptarët kemi pas një imazh shumë të keq të Zvicrën, por me kohën ne kemi tregu që jemi një popull i edukum dhe që jemi një popull i integrum për me dhënë kontributin tonë në të gjithë Lamit. E ky nuk është Kosovari vetëm i cili fitoi nga këto zgjedhje në Zvicër. Në zgjedhjet e 7 marsit, pjesë e Asamblesë së Komunës së Lozanës u bë edhe Musa Kamenica, Kosovari i cili jeton në Zvicër, si dhe Arbenita Shabani Zeina e Anita Islami, të cilat do të jenë pjesë e Këshillit Komunal të Komunës Rolle në kantonin Vaud të Zvicrës. Ndërka Qylfete Fanaj nga Prizreni ishte shqiptarja e parë që u zgjodh kryetare Parlamentit të Lucernit në verën e vitit të kaluar.